Reshje shiu me intensitet të lartë, shoqëruar me erë, kanë përfshirë dhe qytetin e Durrësit. Për shkak të motit të paqëndrueshëm, tragjedet e linjave nga Durrësi drejt Barit dhe anasjelltas kanë patur vonesa në nisje dhe mbritje. Konkretisht, dy tragjedet që ishin parashikuar për nisje drejt Barit, mbrëmjen e kaluar, kanë arritur të nisen vetën mëngjesin e sotëm, bën me dije autoriteti portual i Durrësit. Ndërkohë që dy tragjedet nga Bari drejt Durrësit pritet të mbrinë me vonesë për shkak të nisjes me disa orë vonesë nga porti i Barit. Edhe orët në vijim, sipas parashikimit të motit, pritet të jenë me erë të fortë dhe rreshje shiu.